Japonia, Franca, Gjermania, Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera të pasura po korrin miliarde dollar shpërblime ekonomike nga një program global që synon të ndihmoj vendet në zhvillim të përballen me efektet e ndryshimeve klimatike. Fitimet financiare ndodhin si pjesë e zotimit të vendeve të zhvilluara për të dërguar 100 miliard dollar në vit, për vendet më të varfra për të ndihmuar ata të reduktojnë emetimet dhe me përballjen e motit ekstrem. Duke kanalizuar para nga programi në ekonomitë të tyre, vendet e pasura kundërshtojnë konceptin e përqafuar gjërësisht, se ata duhet të kompensojnë me vendet e varfra për ndotjen e tyre afatgjatë, që nxitin ndryshimet klimatike. Vendet e pasura kanë dhënë hua të paktën 18 miliard dollar me interes të tregut, duke përfshirë 10.2 miliard dollar kredite dhënë nga Japonia, 3.6 miliard dollar nga Franca, 1.9 miliard dollar nga Gjermania dhe 1.5 miliard dollar nga Shtetet e Bashkuara. Janë të paktën 11 miliard dollar të tjerë të marra me kredi, pothuajse të gjitha nga Japonia që kërkohen nga vendet marrëse të punsojnë ose blejnë materiale nga kompanitë në vendet huadhënëse. Janë identifikuar të paktën 10.6 miliard dollar grante nga 24 vende dhe Bashkimi Evropian, që kërkonin në mënyrë të ngjashme që përfituesit të punsonin kompani jo fitimprurëse ose agjenci publike nga vende specifike për të bërë punën ose për të siguruar materiale. Vendet e pasura thonë se po shpenzojnë miliarda për të luftuar ndryshimet klimatike. Ofrimi i kredive për klimën me normat e tregut ose kushtëzimi i financimit për punësimin e kompanive të caktuara do të thotë që paratë e destinuara për vendet në zhvillim u kthehen atyre të pasurve. Analistët thanë se grantet që kërkojnë nga marrësit që të punësojnë furnizuesit e vendeve të pasura janë më pak të dëmshme se sa huat me kushte të tilla, sepse ato nuk kërkojnë shlyerje. Ndonjëherë, thanë ata, marrëveshjet janë të nevojshme, kur vendeve marrëse u mungon ekspertiza për të ofruar një shërbim. Herë të tjera, ato përfitojnë ekonomitë e donatorëve në kuriz të vendeve në zhvillim. Si përfundim, burimet e klimës dhe financave e konsideruan gjithë këtë situatë si ndihmues në qëllimin për të ndihmuar vendet e cenueshme që të zhvillojnë elasticitetin dhe teknologjinë për të përballur me ndryshimet klimatike.